Proprietari trupi gjykues në gjykatën themelore në Prishtinë, Beqir Kaludra, ja tërhoqi vërtetën të akuzuarit Egzon Haliti, duke kërkuar që të mos përsërisë veprime dhe deklarime pa lejen e tij. Ndryshe, siç tha, do të ndërmarr veprime ligjore. Gjykatësi Kaludra ju drejtua dhe të akuzuari tjetër Frashër Krasniqi që të heqë dorën nga tavolina dhe të ulet mirë në sallën e gjykimit. Nuk kërkova interpretim nga ju. Po kërkoj që të ulë një mirë. A të ulë dorë një mirë dhe të ushtetë të rejtë mirë, apo dhe për jashtë. Apo dhe për jashtë. A i gore së pokojnë dhe jurë. Ullë mirë atë, për në gjyshe a kërë shkasada dhe dhe të fundë e gjykimit, asë kjo të të përzëtëri të. Frashër Krasniqi u kundërbërgjish duke kërkuar interpretim të ligjit se si duhet ullur në tavolinë. Ta të regoj ligjin, autoriteti që gafës e respektuar, urë dhe të kretarit nuk gjykuës e respektuar dhe nuk ka më ullë në restoran të nuk jenë papërës. Këtë debat ndërmjet të akuzuarit Krasniqi dhe gjykatësit Kaludra e ndërpreu telefonata e prokurorës speciali Fikrie Fejzullahu, e cila nuk ishte e pranishme në seancën gjyqësore. Prokuroria në telefoni tha gjyqtarit Kaludra se nuk e dinte se sot kishte gjykim. Pas kësaj bisede të shkurtër telefonike, reagoi i akuzuari Egzon Haliti duke i kërkuar gjykatësit Kaludra që të mos flas asaj në telefon. Me arsyetimin se po flet pa lejen e gjykatës, gjykatësi Kaludra e largoi Egzon Halitin nga salla dhe e njoftoi se largimi i tij do të zgjas deri në përfundim të seancës së të mërkurës. Për pos prokurorës Fejzullahu në këtë seancë munguan edhe dëshmitarët Rezi Zogjani, Egzon Metolli dhe Korab Veseli. Për këtë shkak, seanca u shty për një ditë tjetër. Derisa po zhvillohej seanca gjyqësore, antarja kryesisë së vetëvendosjes Albulena Haxhiu para gjykatës mbajti një konferencë për media. Kërkoi që prokuroria të heqë dorë nga kjo aktakuzë. Në vend të drejtësisë për aktivistin Astrid Dehari, pra në vend që drejtësia të shkojë në vend dhe përgjegjësit të dalin para drejtësisë, sot fatkeqësisht ende aktivistët e vetëvendosjes përballen me gjykime të padrejta, gjykime politike. Ish deputeti Frashër Krasniqi ishte dënuar me 8 vjet burgim, Adi Arifi ishte dënuar me 6 vjet burgim, Egzon Haliti me 5 vjet e gjysmë, si dhe Adi Abatusha me 2 vjet heqje lirie. Por pas ankesave në gjykatën e apelit, kolegji i instancës së dytë gjyqësore kishte vlerësuar se aktgjykimi i shkallës së parë është bërë me shkelje ligjore dhe e kishte anuluar të njëjtën dhe në këtë mënyrë lëndën e kishte kthyer në rigjykim. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës në dhjetor të vitit 2016 kishte ngritur aktakuz kundër Frashër Krasniqit, Adve Arifit, Egzon Halitit dhe Adia Batushës, të cilët i akuzon për kryerjen e veprës penale të terrorizmit.